Në shkollën fillore Kirili dhe Metodi sot është përuruar parku për fëmijë, projekti financuar nga ana ambasadës gjermane në Republikën e Maqedonisë, Gudrun Steiniker. Kryetaria e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, tha se komuna e Tetovës në një bashkëpunim me ambasadën e Gjermanisë në Maqedoni, të cilët janë duke dhënë përkrahje për përmirësimin e kushteve në shkollat tona. Me këtë rast dëshiroj që në emër të qytetarëve, në emër të banorëve edhe të këtij vendi, t'i falenderojmë pëzëmësisht zonjës ambasadore Gudrun Steiniker për gatishmërinë për të qenë pjesë e projekteve të komunës së Tetovës, po edhe për paralajmërimin që me këto projekte do të vazhdojmë edhe gjatë vitit 2014. Mendoj që fëmijët në qytetin ton meritojnë që të kenë sa më shumë hapësira, hapësira të mira, hapësira standarde për të kaluar ditë të mira fëminore. Ndërsa ambasadorja e Gjermanisë në Maqedoni, Gudrun Steiniker, tha se jam e kënaqur që sot jam në këtë vend për të lëshuar një park për fëmijë. Një projekt të ngjajshëm kemi edhe në Shtip, kemi financuar një spital në Shkup dhe një projekt tjetër kemi në Koçan. Besoj se projekte të këtilla do të japi një kontribut për të kontribuar për përmirësimin e jetës së fëmijëve dhe qytetarëve. Ndërsa drejtori i shkollës fillore Kirili dhe Metodi Satki Ismaili tha se një park i këtill do t'i largojë fëmijët nga gjërat e këqija. Një park i këtill është i mirëpritur për nxënësit e kësaj shkolle. Mendoj se aktivitetet të këtilla do të jenë të mirëseardhura. Vlera e këtij projekti kap shifrën 5.000 euro, ndërsa ndërtimin e ka financuar komuna e Tetovës me një vlerë rreth 3.000 euro.